Base pak më vëndot kemi mundësi të adigjojmë përgjigjen konkrete pëse së mund këtë shifra para prake, pa po jo që parë thata një edhe që në erisoli regjia në vëmëndje zonja dhuli ishte, a ka një rjedhjet informacioneve dhe a mund të konfirmonte apo jo, ajo shifrën që ka dalë të pakëtën uh, publikisht, si pas pretendimeve për rjedhjet informacionit se shifra mund të jetë 1.7, pikë shtatë, si asë një konfirmim dhe asë një interpretim për, uh, për këtë shifrë. Duhet të kishtë të një shifrë para prake? Edhe pëse duhet, do du të kemi urgjens deri në fund të qërëshorit, si pas të Ka urgjens, kanë urgjens, qofte dhe grupimet e, politike dhe organizatat politike për të ditur, shifrën në para prake, të njerëzve që janë sotë Shqipëri. Nuk e dini ju? Sigurisht Sigurishë nuk e dini. <laughs> Levizin Shqipëria, apo vetëm këtu në tina rrini? Po s'ka nevoj për census për të kuptuar që Shqipëria është zbrazur? U duen pa tjetër me... Po një këshem... Shqipër, dhe me thënë, e Ju e pristit një Shqipër? Dhë shqipër? Para ka tani? Unë di të them këtë gjë. Edhe them themë shumë trishti. Që dhe këtë fenomen e kam hasur dhe e kam njohur nga pulsimet e mija për gjyqet që bëj, por nga nga tjetër edhe për rukëtimi që po bëj tani me kolegët për uh, platformën tonë për demokratizim e vëndit. Uh, ta theme për gjëjësit plot që qytetet e vogla në Shqipëri janë thuaj se boshë sësh për të bërru bubun, e për të tërmu të njeri, po këshu është e vërteta. Qytetet të tjoa si me Maliaj, Rësheni, Delvina, po arhidhe dhe në qytetet si po gradeci, nuk kam më rini. Kjo si pasoj e një rëmbauhane cila vazhdoj për një kodë të Kur hyri tranzicionin vitet 90, njërzit patën shpresë, sigurisht një pjesë i emigrim, po një pjesë u rikëthujen sërish në vite 2000 për t'investuar këtu, pas taj parën që tranzicioni po të izjate i pak si shumë, pas taj parën që tranzicioni u këthujen në status quo, se ta shmijem 32 vite më vonë. Dhe në këtë pikë shumë njërzit kanë ikur, tjerë po vazhdojnë tikin, një pjesë u shkëthyrë dhe në obsesion, është bërë dhe mod tani. Kjo është, shiko, nuk ka ndodhë me kombin kjo, as me pushtusët. Dhe me thënë, ju thoni që këj perceptim që e ndjenë të gjithë, do mos do shmërish do të verifikohet. Po si do verifikohet. Qofshin ato para praka, apo qofshin ato shifra po, finale në fuqeshori. Unë nga shoqiria e fëmiris, kaloj në mëndje shokët e klasës në të, të, të dvjeqare, shumica nuk janë në Shqipëri. Mjafton afton se cili në Shqipët bëjnë këtë, këtë statistikë, ose të marë antarët e fisit vet dhe të bëjnë statistikën kundodhen shumica e kushurin vet vet, Në periudat ndryshme kohore? Shumica, si 90% e kushërinve të mi nuk janë Shqipërin. Dë me thënë, sikur se cili ta këtë dhe ta, ta trajtoj, kupton që këj vënd nuk ka shkuar mirë. A kuptoj? Dhe, uh, ajo që ka ndodhur është një gjyë që asë pushtusët nuk ja dolen do të bërin këtë mene. Nuk ja dolen do. 500 vjetë luft me Osmanët nuk e shbëndotë. Luftra pa fund me pushusës të rëthnesh nuk e dollën do të, edhe më shumë lindin në natona. Ta njerë di koha që po ikim vetë, po ikim të detyruar nga, këtu njerëzit ikim të detyruar nga që nga e keqe shumë të të dhunoj joti, që ka më keqë se, se pushtusit, se keq pushtusit keqë i bënë, pushtusit keqë i bënë, dikë ke armikë, kur ta fenomeni, bëni oti, kur ta bëni oti nuk di as nuk gjen dot as armikun. Ky është fenomeni. Po, po ajo çfarë duam ne të dim nga censusi është kjo ky fenomen të verifikohet, dhe të konfirmohet në shifra konkrete. Po, që besoj për çdo betejë politike që do shumlin, të vazhdoni të bëni ju. Akoma me politikë. Po, çfarë politike? Çfarë betejë më? Tu diskutimi është po ekzistencialist i një kombi që nëse po zhvillohet. Nëse do dini nesër të kërkoni vota të këtyre shqiptarëve, ju do doni të dini sa janë. Po s'mi intereson fare mua, mendon se mendoj, mendoj politikën unë kur diskutohet për çështjet të këtë të këtij kalibri. Po tash ne numrat na duhet apo politika dhe për çështjet administrative dhe për çdo gjë na duhen shifra. Vetëm ju s'po ju duhet kjo shifër. Ja, ai po e pranon, po e thotë në një mënyrë tjetër që që duhet që uh situata të tek mënyra jonë më e drejtë për drejtë.